Përditshmëria e komunitetit rom dhe egjiptian në Shqipëri kalon përmes sfidave dhe vështirësive të shumta. Kanë probleme me strehimin, qasjen e arsim dhe shëndetësi. Gentian Seirani nga organizata drejtësi sociale thotë se politika nuk ka bërë mjaftueshëm për të përmirësuar jetesën e anëtarëve të këtij komuniteti. Problematikën e mungesës energjisë elektrike e kemi konstante. Problemi në lidhje me regjistrimin civil kemi akoma njerëz të minoritetit rom, cilët nuk janë të regjistruar pranë gjendjes civile, kemi probleme në gjithashtu në lidhje me shëndetësinë. Punësimi mbetet një tjetër sfidë. Ervis Çota, drejtues i lëvizjes rinore egjiptiane dhe rome, thotë se të rinjt ndihen të diskriminuar, fenomen ky që nis që në zyrat e punës. Diskriminimi ndodh në fakt në dy momente, edhe nga disa përpunonjësve të zyrave të punës që nuk i trajtojnë dhe nuk i ofrojnë shërbimin me korrektësi dhe përgjithshmëri dhe profesionalizëm plot sikur se ia ofron një qytetari tjetër, dhe diskriminimi që ndodh nga ana punëdhënësit. Situata është shumë e vështirë pasi që numri i të papunëve në radhën e këtyre anëtarëve, në radhën e këtyre komuniteteve është shumë i lartë. Dhe kjo vjen si pasojë e mungesës së programeve efektive për të lehtësuar përshtatjen dhe integrimin e plot këtyre punëkërkuesve nga këto komunitete në tregun e punës. Përkundër problematikave të shumta të adresuara nga përfaqësuesit e këtij komuniteti, për qeverinë situata ka ndryshuar. Mbështetja e grupeve më në nevojë përfshirë këtu edhe për minoritetin rom e egjiptian ka qenë e përhershme. Deklaratat u bën gjatë seminarit të 5 të dialogut politik për përfshirjen e komuniteteve rome dhe egjiptiane. Sipas censusit të vitit 2011, në Shqipëri ky komunitet përbëhet nga afro 12.000 persona.